E jo, mirë se erdhe në Done Reaction dhe qëfa do bëjmë sot? Atere, para një vidi apo dy vitesh nuk e mbaj mund saktësisht, doli Finem Solo, ko ka prej Tirone njëshin, që ishte banging, më kujtet a këngë ishte crazy. Edhe tani ka ardhë pjesë e dytë, ko ka prej Tirone 2, jam super kurios pash një video shumë të shkurtër, që e këshin edhur si promotion, më përpar se dilte kënga, që ishin me kuaje, me crazy stuff. So, them drejtën, jam gëgjat kurios të shikoj se si e kanë bërë këtë të dytën. So, let's fucking get it, fam. Sa weird është intro akshuja me këtë të Moskës. Fix për këtë po thosha. Shikojeni çik skenën se si po fillon kjo këngë. Shikojeni pak videon, please. Shundat, vina në terrori natës. Rrugve nejta me krimi nejla. Tu boj lek me ja që nanës. Hajvan, në po rrugët e Tironës. Pistoleta, kit me veta. Në qaj gjua është de letat le luganis kë gëpujso de letat. Shfangisht, shfar qaj gjua është? Ka në këto subtitles. Kalim një paranonës. Ko ka për tirone. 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 Edhe i qëri e pesë serios ishte. Super banging fakti që po ikin me kuaj në para Ferrarit. Come on man. Ko ka për tirone. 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 Se këta koka prej Tirone. Ritme quna pitha none. Hajde dili për bal, hajde dili për bal, hajde dili. Se janë koka prej Tirone, hajde dili për bal, hajde dili për bal, hajde dili. Thonë në njerë një shumë të thjesht, po këta dy qurat bashk nuk e gjipse jam banging tuk edhe man. Jam, mendoj se jam super në sintoni. Rrugve, rrugve qunat, zbon me duj se thyë t'una. Hajde dili për bal, hajde dili për bal. Një vat keni dal, ta se kena pa. Na bina ta e rarë, tiro në put dal. Që gjë bo... O, pra ndaj e pash një Instagram që Frarar Mako kishte edhur Finem dhe Solo, këmën e re, kishte edhur në story. Sepse vet aji është brënda videos të re. No way. Një pak të venë, nëse duram shkojnë brez alë tja kërcet, këti mori me radhë. Kjo rruga, jo me quna, vim për mraba si do tjetë puna. Finem, okej, okay, po Solo nuk e di pse mje për shtypje, zikur isha funny guy, bro. Në dhe me ndoj që të kalosh një dit me Solo, duhet jetë funny, bro. Në prej gjumi, o pjetë none, sena koka për tirone. Gjunat, vina në terrori natës. Rrugve nejta, me krimi nejla, tu boj lek me ja që nanës. Hajvan, në po rrugët e Tironës. Pistoleta, kejt me veta, po gjallim një paranonës. Koka për tirone. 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 Thet koka për tirone. Origina është kukës. Po origina është kukës janë. Po ku e kam bërë këto video? Zja gjithmonë në një crazy view. Duke gjithmonë në për këto video. Do ta marim qamrin mojnone. Si u që këdalim tirone. Finem Kalashnikovi se kshu e ka zakoni. Finem Kalashnikovi se kshu e ka zakoni, yes brava. S'keni gju për gjari që në dhe shtati bëjmë zborin. Firme dhe e forësi sa i miri. Tirona ikona fina me rebela. Gju e forësi sa i miri. Ka koka mbi koka po na jena per andori. Historia e madhe. Dvona krenare mojnone. Se i ke këto quna koka. Kënga është faja, videoa është crazy faja, ndoshta edhe më shumë sa kënga. Ai shumë jam i fokusuar te videoa që kënga më po e dëgjoj, po jo plotësisht.
Luca Dabo. Hai van, no por nunca te tirones. Tunat, vina le terrorinatas. Rukve neta, me krimi nela. Tu boj lek me janë qunanas. Hai van, në për rukët e tironas. Pistoleta, ket me meta. Po t'gjallin një paranonas. Koka për tirone. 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 Koka prej Tirone. Dyshi, bro. Solo finem. Këtu doli si Fuego, Drift, si këshëllim. Shumë shpejt do vidhe ajo, shpresoj. Shumë shpejt do vidhe Fuego. Se më kanë shkuar disa veta edhe për Fuegon. Mendoj se ja vlen dhe këngë e ti. Duke marrë parasysh, se unë këshëbi, duke marrë parasysh sa vete nga ju më thonë për të bërë një këngë. Atëre besoj, okej, okay, nga mund t'ja vlej edhe e bëj. Në bazë dhe sa busy jam. Koka prej Tirone 2, solo finem. Mendoj se ishte faja, mos nuk njej. Shumë ndryshe nga e para. Se e para ishte ndryshe. Kjo ishte video, ishte komplet shmënduri, them drejten. Janë rrymere. Me sa shikoj una, po më pëlqejnë shumë. Nuk e ti bëndi qka ndryshe nga dhe tjerët. Kam një stil pak të veçantë, unik, ndryshe. Si që ka, si shumë njërëz e kanë, e kam thënë, e këtonë, edhe Don Johnny në stilin e ti super unik, Marini në stilin e ti super unik. Edhe këta dy janë super unik, plus edhe janë të rinjë në track shqiptar. Që që mendoj se mund të kenë ko plot që të pinë akoma me dhe më shumë rrugë. Anyway, në qofë se video o pëlqeu, like, mund të më kontaktoni në Instagram të Dani Reaction. Mund të shkruani për komente këtu në qofë se për këngën e radhës që adoni që të bëj. Edhe pse thashë mund të bëj Fuegon si next song. That's it man, ne shihemi te tjetra, bang.